Co ptoja viktimat e mi, bëja hamburger me mishin e tyre dhe më pas I shisja në rrugët e qytetit. Emri im është Josef Mefeni, mirë se vini në botën time të erët. Kam lindur në 2 marsin e vitit 1955 në Baltimore, USA. Baba im në fëmirin time ishte alkolik, a I vdish në një aksident në makinë. Mamaja punon të shumë, shpesh herë 2 turne për të nëmbajtur. Një fëmirje vështirë. Në moshën 18 vjeçare fillova të drogohesha dhe qëndroja rrugëve me të tjerë të pastre. Aty njoha dhe gruan time. U martuam duke menduar se çdo gjë do shkonte mirë. Por vesi ynë nuk ndaloi. Drogoheshim për ditë dhe pse ishim bërë prindër të një djali. Me kohën gruaja më la për një burr tjetër. Mori djalin dhe u largua. Pa thënë asgjë, asnjë paralajmërim. Për ditë me radhë kërkova, por ishte e kotë, nuk e gjeja dot. Isha I thyer dhe plot me urrejtje, por për fat të mirë, gjeta një mënyrë për ta qetësuar pak sa inatin. Në orët e para të mëngjesit mora një sopat në dorë dhe vrava 2 të pastre. 3 orë më pas arrita të kontaktoj me 2 shoqe të gruas time. I pyeta se ku ajo ndodhej, por ato nuk donin të më jepnin asnjë info. Më mërzitën, më inatosën, kështu që mora një litar, I lidha të dyja, I përdhunova, I mbyta e më pas I varosa. Por duke u larguar nga vendi I krimit, rrugës pranë lumit pash një peshkatar, dëshira për t'ja marrë dhe ati jetën, bëri që t'ja afrohesha dhe t'a rrihja për vdekje. Atë ditë, vetëm në 7 orë, vrava 5 njerëz. Duhej ta bëja, ndihesha më I lumtur. Vrasjet më bën ta largoja inatin e braktisjes nga gruaja. Ndihesha I qetë për momentin. 2 vite kaluan, 1996. Atë vit njoha një vajzë, Kimberly Spencer. E dëshiroja, por ajo më shite si shok dhe nuk donte të flinte me mua. Mora një thikë dhe e thera të gjallë. I andava trupin në copa dhe e futa në grirsen e mishit. Vendosa ta përdorja për të bërë hamburgera. Ajo vrasje më dha iden ta përdorja furgonin tim si fast food. Kështu bëra, përzieva mishin e dërrit me atë të viçit dhe atë të viktimës. Askush nuk mundej ta dallonte diferencën. Klientëve u pëlqente jashmase. Shumë prej tyre më thonin se ishin hamburgerat më të mirë që kishin provuar ndonjëherë. Çdo gjë shkonte perfekt derisa më mbaroi mishi special. Një muaj më vonë, më 80 orë, gjeta viktimën tjetër, Rita Kemper. E mora në furgonin tim dhe u përpoqa të bëja seks me të. Mendoja se do I pëlqente ideja që ta prekja dhe ta shfishja. Por edhe ajo filloi të refuzonte. I zhgënjur, ja vendosa duart në fyt. Doja ta mbysja në vend. Por, për fat të keq arritit më shtynte dhe të largoi nga furgoni. Ajo njoftoi me njëherë policin. E dija se do të vinin për mua. Me njëherë bëj gjërat gati për të larguar. Por ishte tepër vonë. Isha I rrethuar. Pas arrestimit tim dhe inspektimit të furgonit, sekreti zbulohet. Në total, vrava 13 persona. Por policia nuk mundej t'i vërtetonte të gjitha ato krime. Provat mungonin. Trupat e shumicës e viktimave ishin në stomakun e klientëve. Si përfundim, u dënova vetëm për 2 vrasje, 2 shoqet e gruas që përdhunova. Do kaloja ditët e mia të fundit në burg, por zgjati shumë më pak se ç'mendoja. Në moshën 62 vjeçare, u gjeta I vdekur në qelin time. Nuk pendohem për asnjë nga krimet e mia. Ato e meritonin. Nëse do ishte në dorën time, do përdhunoja dhe do mbysja çdo femër që do të më dilte përpara. Dhe do shijoja. Çdo sekond me to.